Nuk mund mbahet më peng Shqipëria, sepse po mbahet peng procesi integrimit evropian. Me zgjedhjet e manipuluara të 2017-s sipas dosjeve të Dibrës e Shijakut që i dini ju tëra që u trondit gjithë bota, me historit pastaj se s'po kthehemi tek ato zgjedhjet një partiake etj etj, edhe me shumë probleme tjera. Shqiptarët kanë të drejtë të votojnë në mënyrë të lirë dhe jam i sigurt që shqiptarët do të rivendosin demokracinë, rendin kushtetues dhe do të ringrihet Shqipëria plot dinjitet, se në dinjitetin e një vendi që do të hynë në Europë qëndrojnë liritë dhe të drejtat e njerëzit. Besoj se e mbani mend që unë e thira vjet mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, bëm disa mbledhje ku përfshim edhe zotin Basha si kryetar të Partisë Demokratike dhe përfaqësues të opozitës së bashkuar, i cili për të vërtetës ka patur qëndrime mjaft koherente, që në fillim dhe tepër konstruktive për çështjen e pandemisë, dhe në tërsi opozita ka qenë tepër bashkëpunuese për të mos acaruar situatën, po ju dini shumë mirë se kush e hodhi në erë konsensin për përballimin e pandemisë. E hodhi Tritoli i vënë mes natës nga 1000 ca forca speciale te Teatri Kombëtar, sepse tregoi që nuk është shqetësimi i tyre pandemia, është babëzia. E di që shumë media do përpiqen, do urdhërohen të shmangin sa fakte, sa gjëra dhe të merren me këtë, jo ç'a tha ky për atë, ç'a tha atë, me ato shashkat që populli tani nuk ja pengojnë më vështrimin e kthjellës dhe qartësinë drejt referendumit më të madh në 30 vite, që është ai i 25 prillit. Mimozat kanë qelur me që më kujtua 2 marsin. Besoj se i keni vënë në re, pavarësisht se ka qenë kohë pandemia.